Vance paralajmëron: lufta me Iranin nuk ka përfunduar, jemi në mes të lojës. Zonës presidenti amerikan J.D. Vance tha se Shtetet e Bashkuara kishin bërë përparim në negociatat me Iranin, por paralajmëroi se lufta është ende në mes të lojës, ndërsa administrata Trump i bën presion te Iranit për lëshime për të ndihmuar në përfundimin e konfliktit. Mendoj se kemi bërë disa përparime gjatë viteve të fundit, tha Vance gazetarës së Fox News Kayleigh McEnany, duke u referuar negociatave midis Iranit dhe Omanit për rihapjen e ngushticës së Hormuzit, po Vance paralajmëroi se bisedimet të mos shihen si shenjë fundit të luftës është afër. Kjo gjë nuk ka mbaruar, padyshim që nuk është në fillim, jemi në mes të lojës, tha ai, po aplikojmë një mori mjetësh diplomatike, ekonomike, ushtarake për të siguruar që të marrim rezultatin më të mirë për popullin amerikan, shtoi Vance. Komentet e tij vijnë pasi kryetari i shtabit përbashkët të ushtrisë, generali Dan Kane, i vëreti rezultateve të lartë administratës Trump të gjejnë dalin nga situata nga lufta gati 6 mujore me Iranin, sipas një raporti të ri.